Përshëndetje të ndëruar shikues, vazhdimi seancës konstituive është saktuar të mbahet nesër nga ora 10, ku pika e vetë me rëndit e ditës është zgjedhja e kryetarit të kuvendit dhe nën kryetarve. Edhe pse zyrtarët e koalicionit PAN kanë kërkuar që seanca të mbahet me 24 gusht, sot kandidati për kryeministër, Ramush Haradinaj, nuk është shprehur i sigurt nëse ata do të marrin pjesë në këtë seancë. Ndërkohë ka reaguar kryesuesi i seancës konstituive Adem Mikullovci, duke thënë se nëse nuk sillet emri për kandidat për kryetar të kuvendit, ai do ta shpërbëj vendin. Por pak qaste, para fillimit të edicionit, nën kryetari i PDK-s Memli Krasniqi dhe antari kryesisë e AK-s Muharrem Nitaj kanë konfirmuar pjesëmarrjen në vazhdimin e seancës konstituive. Një ditë para vazhdimit të seancës konstituive të kuvendit, kandidati për kryeministër nga koalicioni PAN, Ramush Haradinaj, tha se ekziston mundësia që përfaqësuesit e PAN-it të mos marrin pjesë në seancë. Jemi ende në përpjekje që nesër të jemi në seancë. Ekziston mundësia reale që edhe nesër mos mujmë me filluë. To shtyrje, edhe pse janë humbje kohë, pra nuk po ndodhet seanca, e fitojnë një aspekt tjetër kohën, për shkak se bojnë gati, pra një nisje që do tjetë një nisje e qëndrushme, ma gjithë përfshirëse, edhe për këte edhe, që them ashtu në një farë mënyre, po punojnë intenzivisht, që këtë humbje kohë tashme ta kompenzojmë pra me një qeveri që është ma gjithë përfshirëse dhe që mundet me ju bo balë temave në vend. Ndërsa kryetari nismes Fatmir Limaj pjesë e koalicionit PAN, thot se ata do të marrin pjesë në seancë. Ne do të jemi nesër kysmet në parlamentin Kosovës. Dhe se me të ushë më kaqë. Ne do të jemi në guvendin e Kosovës dhe pasaj të do të qirë. Ne do të marrin pjesë nesër në guvendin e Kosovës. Ndërkaq kryesuesi i seancës konstituive Adem Mikullovci ka reaguar pas deklarimit të kandidatit për kryeministër nga koalicioni PAN Ramush Haradinaj se ka gjasa që nesër të mos marrin pjesë në vazhdimin e seancës. Mikullovci ka deklaruar për Gazetën Ekspres se nëse PAN-i nuk merr pjesë nesër në seancë, do të shqyrtohet mundësia që ta shpërbëj kuvendin. Po nuk erdhen ata, ne nuk kemi si ta bëjmë ndryshe. Nëse nesër nuk sillet emri për kandidat, unë e shpërndaj kuvendin dhe nuk e kam dërmend që më të thrasë mbledhje. Ata u zotuan botresh që do të vinë me emër të kandidatit në seancë, tash po del që ndoshta nuk do të vinë fare, më nuk ka konsultime me ta, me mua të paktën jo, e me dikë tjetër nuk e di. Ramush Haradinaj, kandidati PAN-it për kryeministër, thot se janë në konsultat e vazhdueshme me partitë politike. Jemi në konsulta, po e thamë kështu me kujdes, në gjitha palë që janë të interesume që Kosova të niset me insionet e venit, pra me ne që jemi këtu në ven, edhe me AKR-në e Zotin Pacolli, në konsultat vazhdueshme. Por zyrtarët e AKR-s kanë deklaruar sot se nuk ka negociata me PAN-in për bashkëpunim. Si pas kryetarit e Mitrovicës Agim Bahtiri, AKR-ja mbrëm ka marrë vendim që mos të bashkëpunoj me PAN-in në formimin e institucioneve. Vazhdimi i seancës konstituive është caktuar për nesër në orën 10. Ndërko, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa ka treguar se është takuar me Begjet Pacollin dhe ka thënë se koalicioni i krijuar me AKR-n dhe me alternativën është i fort aqë sa ishte edhe në ditet e fillimit të ti. Për mes një postimi në Facebook, Mustafa ka thënë se qëndrimit të shprehura për të krijuar qeveria e vendit janë shprehje e orientimeve shtetë formuese të partnerve të tyre dhe për këtë, a i ka thënë se Lidhja Demokratike e Kosovës nuk e kupton si orientim për thyrje të marveshjes e koalicionit dhe perspektives e tyre të përbashkët. LDK-ja jo vetëm në nivel parlamentar, por edhe në zgjedhjet lokale, do të bashkëpunojë ngushtë me AKR-n në shumë komuna si dhe me alternativen, atje ku gjejmë interes të përbashkët, ka shkruar Mustafa. Për zhvillimet më të fundit në vendin tonë, për vazhdimin e seancës konstituive, për vonesat, mirë po edhe për rrugë zgjidhjen. Kolegu Burim Zariqi do të bisedoj në studio me njohësin e qështjeve juridiko kushtetuese, opinionistin Dastit Palaska. Zoti Palaska, mirë se erdhën në studio. Kryetari i AK-s sot deklaroj se nuk është, dhe me thonë, ka mundësi që PAN-i nesër të mos marë pjesë në seancë. Si e komentoni këta fillimisht? Po në sporit du të theksot që obligimi kryesur i njerëzve të votuar nga qytetari është që ta e cujnë atë vullnet politik të qytetarit me krimin institucionet. Dhe du më nëdhe të këtë interpretimi i dispozitave ligjore, këzistë një parim që quët interpretimi i
efektiv i dispozitës, që edhe naturose kur ka dispozitat pa qarta duhet të interpretohen në atë mënyrë që të jetësohen dispozitat apo qëllimi këtyre dispozitave dhe jo që të bllokohet. Kjo për faktin se asnjë ligj apo instrument tjetër ligjor apo dhe akti më i lartë si që është kushtetuta nuk të lerojnë një blokadë apo një status quo. Dhe kjo më së miri vërejtë në ato situata ku në shumë pjesë të kushtetutës është paraparë një farë zgjidhje automatike, do më dhonë që të qënë në zgjedhje, në rastet kur do nuk ka mundësi që të jetëson qëllimet e kushtetutës apo të ligjit. Në këtë rast, kushtetuta jo nuk e parashë dërgimin e vendit në zgjedhje për më zgjedhjen e kryetarit të kuvendit të Kosovës për një arsye shumë thjeshtë, sepse roli i kryetarit të kuvendit është një rol jo shumë i rëndësishëm politik, pra nuk është një rol vendimmarrës, dhe për atë arsye nuk do duhet ketë një mosmarrveshje kaq të madhe për zgjedhjen e këtij funksionari. Pra ju po thoni që edhe nëse Pani nesër nuk e propozon kandidatin për kryeministër, nuk i konsumohet e drejta për një seancë tjetër? Jo, do më jo. Për paraqitjet e kandidaturës? Jo, mirë, për përgjigja nuk është kaq e thjeshtë. Spori, do më gjitha grupet parlamentare, gjithë deputetët kanë për obligim që të përpiqen, do më që ta zgjedhin kryetarin e kuvendit. Tani më e drejta e cila njërë të pa drejt do të theja nga gjykata kushtetuese me një përbërje tjetër, do më i është dhënë njërë ekskluzive fitimtarit të zgjedhje, përkatësisht grupit më të madhë parlamentar që del drejt për drejt nga zgjedhjet, unë mendoj që nuk është një drejt absolute, sepse cilësia kryesore e cilës drejt është mundësia që të hiqet në dorë nga kjo drejt. Në njëherë heqja dorë bëhet në mënyrë vullnetore apo deklarative, mirë për shpeshherë edhe ndodhë duke mos e ushtruar atë drejt. Mirë për ajo çka është e qartë është që kuvendi nuk shkon në mënyrë automatike në shpërbërje, përkatësisht nuk shkon vendi në zgjedhje nëse nuk zgjidhet kryetari i kuvendit. E dyta është që deputet nuk mund të drejtojnë gjykatës kushtetuese nëse në kuvend nuk prodhohet një vendim, qoftë ai për zgjedhjen e kryetarit të propozuar nga koalicioni PAN, apo qoftë edhe në një vendim për zgjedhjen e një kandidati tjetër nga deputet tjerë, do më të propozuar nga deputet tjerë. Po, deklarimi i zotit Mikullovci sa që thot që nëse Pani nuk e propozon kandidaturën për nesër, do të shqyrtohet mundësia për shpërbërje. Si e keni parë, të si lexoni? Nuk është e mundur, do më për shpërbërje nevojiten 2/3 e votave të deputetve, cilat nuk besoj që i ka pjesa e mbetur e deputetve jashtë koalicionit, PAN dhe kryesusi nuk ka asë një rëll vendimarës, do të theja, do më që të shpërbëj kuvendit, do më është shesharoke, në fakt deklarata, mirë për jam i bindën që nuk e zhjetë shumë për të modë, duke qenë që nuk ka një hëri për procesin cilin për e u theqë. Mirë për, do më ajo që ka është ma më rëndësirës që qështja e zgjedhjes apo më zgjedhjes së kryetarit kuvendit, apo dhe qështja se kur duhet shkej kuvendi në shpërbërje, përkatësisht kur duhet kemi zgjedhje, mund tjetë objekt shqyrtimi në gjykatë kushtetuese, mirë po vetëm pasi që tjetë prodhuar një vendim në kuvend, qoftë edhe kundër kushtetues, i cili pastaj mund të apelohet në gjykatën kushtetuese, ku do të qartësohen këto çështje. E çështja e parë është, a është e drejta për ta propozuar kandidatin për kryesues, për kryetar të kuvendit absolute, a mund kjo e drejtë që të konsumohet apo të hiqet dorë nga ajo duke mos e ushtruar, kur dhe cilat janë procedurat për konstatimin e heqjes dorë apo të konsumimit dhe cilat janë opsionet tjera pas të konsumimit nëse konsumimi domthonë konstatuar që ka ndodhur. Dhe ky vendim mund të vijë edhe në formën e vërtetimit si kushtetues të zgjedhjes në kandidati tjetër i cili propozohet jashtë koalicionit PAN, për arsye se qëllimi kryesor dhe parësor i kushtetutës është që të formohen institucionet apo që domthonë vendit të shkojë në zgjedhje, për arsye se zgjedhjet parimisht duhet të prodhojnë zgjidhje funksionale dhe jo status quo, blokada të tilla, sepse shpesh duke i dëgjuar politikanët tonë, duke biseduar për to negociata, konsultime, e kështu me radhë, duket që kanë përshtypjen që ata paguhen që ta humbin kohën në konsultime, duhen pafundme, edhe negociatat pafundme, cilat duket që nuk prodhojnë rezultate. Po, kemi edhe një propozim nga kandidatit për kryeministër nga Lëvizja Vetëvendosje Albin Kurti, i cili ditë më parë ka thënë që bashkë me LAA-n duhet të shqyrtojnë mundësinë një propozimi të kandidatit të tyre.
A është e mundur kjo? Po, duke përjashtuar panin si fituesi të zgjedhjeve. Kjo është çështje kushtetuese, apo do të thotë kjo është një çështje kushtetuese e cila nuk është e rregulluar me kushtetut. Pyetja që shtrohet këtu është nëse një subjekt i cili e ka një drejt, këtë rast drejtën e propozimit të kandidatit për kryetar të kuvendit, nuk e ushtron këtë drejt, a heq dorë nga kjo drejt në këtë mënyrë. Këtë çështje, të them të drejtën, domthonë unë kam ngritur vitin 2014 kur e kemi pasur bllokadën e famshme dhe kur zonja Flora Brovina dhe zoti Adem Mikulus, Adem Grabovci, domthonë deklaronin publikisht se nuk do ta thirrin seancën e kuvendit, domthonë seancën e kuvendit pa u marrë vesh për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit në atë kohë. Dhe domthonë këtë pyetje pa ta shtruar atëherë, asnjëherë nuk kam mund të adresohet për arsye se presidenti i atëhershme nuk vendosi që ta dërgojë në gjykatë kushtetuese, mirë po pyetja është legjitime. Tash pyetje si till deputetët nuk kanë drejt ta drejtojnë në gjykatë kushtetuese. Mirë po deputetët mund të veprojnë, qoftë të gabuar, domthonë sigurisht se ishte iniciativa e zotit Hoti nga LDK-ja që ka falemëruar për dy pyetje të gabuara dhe pastaj që ky vendim i këtyre deputetëve do mund të jetë objekt shqyrtimi në gjykatë kushtetuese dhe atje qoftë vërtetuohet apo të anulohet. Nëse vërtetuohet, atëherë me siguri se do gjykata kushtetuese do të përcaktojë edhe këto rregullat për këto pikat që nuk janë të rregulluara në kushtetutë, ajo është si hiqet dorë nga kjo drejt, kur konstatohet heqja dorë dhe pastaj kujt i ka lënë e drejta kështu më rrallë. Mirë, po qëllimi parësor është që do mund institucionet të formohen, edhe që është paradoksale, mirë po duket se për politikanë tonë rudimentar, është e nevojshme që të rregullohet edhe kjo situatë në njërë automatike, që nëse nuk mundet me u zgjedh kryetari kuvendit, të shkohet me njëherë në zgjedh brenda një afati caktum, për shembull 60 ditor apo 90 ditor, në njërë që mos të hasim në blokada, sepse mos të harrojmë edhe kushtetuta apo edhe ligjet janë instrumente për qenje racionale, do më të që u theqin nga arsyja, jo nga inotet, nga emocionet e kështu me radhë, që është bërë praktikë në... Kemi një ndërhyrje nga... Po. Nëse përshjet qartë disponimi brenda subjekteve politike, se të gjitha pothuaj se janë deklaruar pro zgjedhjeve të reja. Është zgjedhje, mbajtja e zgjedhjeve të reja tja është zakonshme, nëse nuk kemi ndryshime kushtetuese për shkak se përsëri, do të vim situatën në cilën jemi tani. Si e shihni ju zgjedhjen? Zgjedhjet gjithmonë janë zgjidhje, është domthonë një farë mënyrë, një farë mekanizmi automatik sikur siguresa e rrymës, kur ka presion të madh, domthonë e çet një farë mënyrë e reseton gjithë sistemin dhe për atë arsye ne gjithmonë i mirëpres, sepse i rregullojnë këto probleme dhe qytetarët duhet me ndëshku ata persona apo ato parti politike që janë përgjegjës dhe rrjedhimisht shkaktarët e problemeve nuk duhet na kthehen përsëri në skenën politike. Mirë, po unë absolutisht pajtohem që ka ardhur koha pas 10 viteve të testimit të soi kushtetutet brisht, domthonë që të konsiderohen seriozisht disa ndryshime kushtetuese. E para, për shembull, është abuzimi total që bëhet me votën e mosbesimit ndaj qeverisë, ku paramendoni kuvendi i cili e shkarkon qeverinë, shpërbëhet në mënyrë automatike e qeveria e shkarkuar mbetet në detyrë. Në shumë vende kjo çështje është rregulluar në mënyrë precize. Nëse e ki shumicën për me dhënë votën e mosbesimit të qeverisë, atëherë ti automatikisht duhet të krijoj një qeveri tre, se e merr atë përgjegjësi. E dyta është presidenti mundet për një periudhë kalimtore me caktuar mandator. Mirë, po çështja tjetër është që unë shpesh këmbu shakoçi politikanëve tonë shpesh dispozitat ligjore duhet më u vendosë edhe me ilustrime grafike, për arsye se nuk i kuptojnë. Dhe në këtë rast mendoj që ne duhet parashojmë domthonë këtë veprimin automatik të kushtetutës apo ligjit për na dërguar në zgjedhje për të arritur presionin tek politikanët për marrëveshje. Domthonë politikanët nuk janë njerëz që duhet të thëgjen as nga emocioni, as nga domthonë subjektiviteti i tyre, pëlqimet mos pëlqimet, aty janë domthonë të thëgjen nga një interes politik që duhet ta kenë. Dhe ne duhet ta rrisim çmimin apo koston politikit veprimeve të tyre në mënyrë që ti e cytim ata që të sillën në mënyrë racionale. Zoti Pallaska, a e shenjë të mundur një qeveri gjithë përfshirëse? E ka kërkuar edhe sot zoti Aradinaj një gjë të tillë. Po nuk e di çka do të thotë ajo. Sepse më na unë është një zgjidhje adekuate në këto momente, duke parë qendrimet e secilës parti. Qeveria gjithë përfshirëse do të ketë kuptim vetëm nëse asoj i ajo pasohet nga një proces i reformimit kushtetutës, domthonë një konsensus ku, sepse këto ndryshimet që i përmenda, unë domthonë mund ta, ne sot kemi sistem zgjedhor i cili nuk prodhon fitues. Paramendoni një lojë të futbollit, ku nuk janë 90 minuta, domthonë të kufizum kozgjatja e lojës, nuk dihet me çka po shtyjmë, apo shtyjmë me golla, a me kornera, me pasime, kështu me radhë,
do më dhe ajo luj zgjot pa fund, se s'ka përfundim. Ky sistem zgjedhor duhet ndryshej, edhe kushtetuta, do më me të duhet të ndryshej. Dhe për atë arsye, do më qeveria gjithë përfshirëse, ku gjitha partitë politike mund t'a keni interesin, sepse në një mënyrë apo tjetër prekën nga ky sistem zgjedhor dhe kjo kushtetutë, është që nëse ka konsensus për këtë proces. Për ndryshe e konsideroj totalisht pa nevojshëm. Po, zoti Pallaska, në këtë pikë pyetje të madhe sa i përket krimit të institucioneve të reja, cila do të ishte zgjidhja sipas juve, domethënë duke mos e shkelur kushtetutën? Cila do të ishte zgjidhja e daljes nga kjo situatë politike e krijuar tash sa muaj? Domthonë është unë më më tregu çka nuk është zgjidhje. Zgjidhja nuk është status quo-ja. Domthonë për mua cila do zgjidhje tjetër është e pranueshme për vetë faktin që na dërgon me një stat tjetër ku kemi opsione të tjera. Më drejtu gjykatës kushtetuese, me shpërbohë kuvendin e kështu me radhë. Mirë, po në çit moment ku jemi, domthonë është shumë problem me qenë kreativ edhe me zgjidhje kushtetuese. Unë një zgjidhje që kom propozu shumë ma përpora, ka qenë edhe zgjidhja e shumit e qeverisë pakicës, dhe më shumë, edhe adin, se na menojnë vishë mënyrë binare, dhe më edhe politikisht, qeveria pakicës, partit politike, me vëtu një kandidat, me vëtu këndërshtarin, me qëllim që me dështu pas një kuhet saktume, qoftë ja vëtu krye parlamentarit, qoftë ja vëtu edhe krye ministrin. Propozimi im në atë kohë ka qenë që LDK-ja më ia votu vetë vendosjes qeverinë e pakicës. Domthonë edhe për atë arsye me votu këtë krye parlamentar që ka propozuar Pani, po nesër me votu, domthonë ne qeverinë vetë vendosjes pakicës edhe me majtë shumë avantazh politik i madh kishte me qenë për LDK-ën. Mirë, po nuk menojnë atë që mënyrë kreative, kështu që sigurisht ka shumë zgjidhje për te të soj pike. Mirë, po në këtë pikë ku jemi orë, nuk është zgjidhje abdikimi nga përgjësia. Domthonë duhet prodhohet një vendim në kuvendin e Kosovës, qoftë edhe kundër kushtetues, për arsye se pas atij vendimi ka opsione, ka pasoja kushtetuese edhe ka veprim automatik të ligjit i cili na dërgon në një situatë tjetër me më shumë zgjidhje. Zoti Pallaska, ju falënderoj shumë për kohën. Ju falënderoj për ftesën. Në vazhdim do të flasim për zgjedhjet lokale. Subjektet politike pjesëmarrëse në zgjedhjet e si vjetme lokale pritën deri në momentin e fundit për të bërë publik kandidatet e tyre për kryetar të komunave. Gara më interesante dhe më ashpër duke se do tjetë në komunat më të mëdha të vendit. Partitë politike në momentin e fundit publikuan listat e kandidatëve për kryetar të komunave. Beteja më e madhe e tyre pritë që të zhvillohet në përqendra të mëdha. Edhe rezultatet e zgjedhjeve të përgjithshme të 11 qershorit ndikuan që partitë të fokusohen në vendet ku ka pasur më shumë lëvizje të votës. Në garën lokale nuk kanë hyrë me koalicione parazgjedhore duke regjistruar secila veçmas kandidatet e vet. Derisa lëvizjeve të vendosje pa u hamendur ka rikandiduar kryetarin aktual Shpend Ahmeti për kryetar të Prishtinës, dy partit e tjera, LDK dhe PDK, kanë pritur momentin e fundit që ta bëjë një gjë të tillë. LDK-ja të martën ka vendosur që kandidat për Prishtinën ta ketë ministrin e punës dhe mirëqenje sociale Arban Abrashin. Kjo është bërë pas votimit të fshet me sa Abrashit dhe ish kryetarit të mëhershëm të Prishtinës Ismet Beqiri. E njësoj ka ndodhur edhe me Partinë Demokratike të Kosovës. Kjo parti tek të martën ka vendosur që ta kandidoj për Prishtinën Lirak Qelaj, një herësh shefin e grupit parlamentar të PDK-s në Asamblejnë e Prishtinës. Kandidat për këtë post nga AK-ja është ish këshilltari presidentës i aderuar në këtë parti Arber Vllahiu. Ndërsa Nisma për Kosovë në këto zgjedhje, për Prishtinën ka kandiduar Shyqëri Bytyqin. Rifat Deri është kandidat i subjektit më të ri Alternativa, të cilët në garën për zgjedhje lokale marrin pjesë me vetëm 5 kandidat për kryetar komunash. Gare vështirë, po ashtu do tjetë edhe në Pej, kur për dallim nga herët tjera, PDK-ja si vjet ka kandiduar një grua. Sabiha Shala është kandidate për kryetare të Pejës. Sabiha Shala do të garoj me kryetarin aktual të Pejës Gazmend Muhaxherin e LDK-s, Fatmir Gashin e AK-s, Bashkim Nurbojen e Vetëvendosjes, Sali Kelmendin e Nisma për Kosovën dhe Reshat Nurbojen e Alternativës. Ndërsa në Prizren, Shaqir Tota i PDK-s është në garë kundër Mytaher Haskukës, kandidati lëvizjes vetëvendosje. Hatim Bagjakut nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Lulzim Kabashi të AK-s, Zafir Berishës nga Nisma për Kosovën e Veton Qipës nga Alternativa.
Në Gjakov për një mandat të dy do të rikandidojmë Moza Kusari Lila tashmë me subjekt të ri alternativa. Kusari Lila do tjetë në garë për komunën e Gjakovës me Adrian Gjinin e AK-s, drejton qaushin e vetëvendosjes, Hajdar Beqën nga Partia Demokratike e Kosovës, Fazli Hoxhën e Nisma për Kosovën dhe me Bekim Ermenin nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Në Mitrovic, kryetari i tanishëm i AK-s Agim Batiri ka bërë të ditur i kandidimin e tij me të në garë për Mitrovicën do tjetë Valdete Idrizi e PDK-s, Safet Kamberi i LDK-s, Qazim Shala i Nisma për Kosovën, Femi Ferati i Vetëvendosjes, Esat Peci i AK-s. Në Gjilandër, Kaq Zenu Pajeziti i PDK-s do të garoj me Lutfi Hazirin e LDK-s, i cili do të rikandidoj për postin e kryetarit, pastaj me Sami Kurteshin e Vetëvendosjes, Recep Kadriun e AK-s e Anila Kastratin e Nisma për Kosovën. Ndërko që në Ferizaj, Muarem Sfarqa do të rikandidoj dhe do tjetë në garë me Faton Topallin e Vetëvendosjes, Agim Aliun e PDK-s, Gjavit Zariqin e AK-s e Besnik Berishën e Nisma për Kosovën. Me 22 tetor do të mbahen zgjedhjet lokale ku do të zgjidhen kryetaret e komunave dhe asambleistët për kuvendet komunale. Djali dëshmorit Hamz Jashari, Bekim Jashari, ka folur për herë të parë për media pas vendimit të tij për të garuar si kandidati pavarur për kryetar të komunës Skënderajt në zgjedhjet lokale të 22 tetorit. Vendimin e Bekimit e kanë mirëpritur edhe qytetarët e Skënderajt dhe Partia Demokratike e Kosovës, e cila i ka fituar të gjitha zgjedhjet lokale në këtë komunë, por ka vendosur që mos të ketë kandidat fare në shenjë respekti për familjen Jashari. Komuna e Skënderajt nuk do të dhiqet në mandatin arshëm nga Samel Ushtaku. Vendin në këtij të fundit mund ta zë djali i dëshmorit Hamz Jashari, Bekim Jashari, i cili ka vendosur të jetë kandidat i pavarur për kryetar të Skënderajt në zgjedhjet e 22 tetorit. Bekim Jashari thotë se nuk e kishte të lehtë të marrë një vendim të tillë për kandidim për shkak të historisë së familjes së tij. Duke i parë zhvillimet e fundit të cilat ndodhen edhe në Skënderajt, por edhe në nivel vendit, duke parë edhe kërkesën e qytetarëve, sidomos rinis në Skënderaj, që unë dalë si kandidati pavarur, u dasht të mendohem mirë për ta marrë këtë vendim të vështirë për mua, dhe unë shpresoj dhe besoj vendshëm që do të kemë për krajën, në mbështetjen e qytetarëve të Skënderajt. Bekim Jashari shtoi se ka mirëpritur vendimin e PDK-s që mos të ketë kandidat të saj për kryetar të Skënderajt. Siç e dinë që qytetarët do Skënderaj është bastioni i PDK-s, do të bazën, themelin e ka në Drënicë, por unë duhet t'i falenderoj edhe zyrtarët pa i me emna mici. Ofertat kanë qenë, sidomos do të më them lirisht 10 vitet e fundit. Ka pas oferta edhe për pi partive ndryshme, do të për si komunë do të përzgjedhë lokali, po në nivel qendror. Por nuk kemi qenë dakord dhe nuk do jemi dakord as të ardhmen. Do të që të ngjyrosim familjen tonë me një parti politike. Nuk është gjithçka si që thonë një thënë bardhë dhe zi. Është punu, dhëtë, a ka mujtë me u punu, ende ma shumë, pa diskutim që po. Dhëtë edhe në Skënderaj, po dhe nivel veni. Po, fatkesisht, e thoshte, gjyshi im, ta shindirë, Shaboni, dhëtë, babo, të këqijat, vetëm të këqijat, vinë për njëherë, grumbullë, ndërsa të mirat vinë nga dalë. Edhe ish deputeti i LDK-s Gani Gecë e mirëpriti kandidimin e Bekim Jasharit. Unë mendoj që është një kandidatur me vend, pra si se do duheshin disa ndryshime në komunës Skënderajt, shpesojmë që Bekim Jasharit i bëj ato. Ndërsa kandidatura e Bekimit është, kureshojmë që është pa kandidat tjetër nga PDK-ja, se di se si do të mund të arrijë qëllimet e tij me strukturat e PDK-s apo me një asamble të PDK-s. Unë shpresoj që PDK-ja dhe strukturat e asamblejës PDK-s do të mbështesin edhe mas zgjedhjes së Bekimit, Bekim Jasharin, që mos të kemi probleme sikur që kemi për Prishtinë.
Këtë vendim e pritën mirë edhe qytetarët e kësaj komune, por kanë edhe kërkesa konkrete. E përshëndesim kandidimin e Bekim Jasharit në për kryetarët të Skënderajt, besoj që ka qenë një zgjedhje e tij shumë e mirë. Ma shta është vendimi i qëllushëm, edhe masi që është i pavarur në duket, ma mirë që nuk ka hymen në i parti, edhe besoj që i ka taku masi vë që është djali Hamza Jasharit. Qka për një të vëtëve? Besoj ma mirë se këta tjertë që kanë kalu dejtash, isha Allah kona ndryshem, sidomos për rinin e Skënderajt. Për shkak të kandidimit të Bekim Jasharit për të parin e Skënderajt, edhe Nisma për Kosovën ka vendosur që mos të ketë kandidat për kryetar të kësaj komune, konfirmoi kryetari Nismës Fatmir Limaj. Policia e Gjilanit arrestoi tre gazetarë të huaj, Juri Georgievich nga Letonia, Robion Denisov dhe bashkëshortja e tij Vera, të dy nga Estonia. Ata u arrestuan pas një interviste me kryetarin e Parteshit Dragan Nikolić në zyrën e tij në Pasjan. Zëvendës drejtori i policisë rajonale në Gjilan Shaban Azizi ka bërë të ditur se arrestimi është bërë që të vërtetohet nëse ata kanë hyrë ilegalisht apo legalisht në Kosovë. Gazetarët nga Letonia dhe Estonia po qëndrojnë tash disa ditë në vendin ton duke vizituar kisha dhe manastire serbe. Dega e Partisë Demokratike të Kosovës në Prishtinë ka akuzuar kryetarin në komunës e Prishtinës Shpend Ahmeti dhe lëvizjen vetëvendosjes se po bëjnë politikë dhe biznes me leje ndërtimore. Sekretari i Degës e PDK-s Bujar Cakolli ka thënë se pushteti komunal në Prishtinë ka qasje selektive dhe për zgjedhje korruptive në dhënien e lejeve ndërtimore. Ai ka thënë se në vitin 2016 kanë reaguar 104 ndërtues duke paraqitur ankesa në Ministrinë e Mjedisit dhe të Planifikimit Hapësinor. 103 ndërtuesve u janë kthyer përgjigje në favor të tyre, ndërka që vetëm në një rast i është dhënë të drejtë komunës e Prishtinës. Pushteti komunal i Prishtinës deri më tani nuk ka reaguar ndaj akuzave më të reja të Degës së Partisë Demokratike të Kosovës në kryeqytet. Ish shefi unë miku Sorin Jesen Petersen, duke shprehur pikëllimin për ndarje nga jeta të Bajram Recepit, vlerësoi lartë cilësitë njerëzore dhe politike të kryeministrit të parë të Kosovës, me cilin kishte punuar gjatë mandatit të tij. Petersen në telegramin e ngushëllimit u shpreh se ka kujtime të mira gjatë punës me Bajram Recepin, duke cilësuar si një njeri dhe politikan aq të mirë, të përkushtuar dhe dashamirës. Vdekja e Bajram Recepit është humbje për Kosovën, për familjen dhe për miqtë e tij, thuhet midis tjerash në telegramin e ngushëllimit të Sorin Jesen Petersenit. Ne vazhdim të flasim për fatin e të pagjeturve. Presidenti Hashim Thaçi tha sot se është e papranueshme që edhe 18 vjet pas përfundimit të luftës nuk është zbardhur ende fati i personave të pagjetur dhe ka kërkuar që kjo çështje humanitare të mos politizohet. Ai këto komente i ka bërë në konferencën organizuar nga Qendra Burimore për personat e pagjetur me temën Sfidat në identifikim, ku është folur rreth punës që po bëhet për ndriçimin e fatit të pagjeturve. Presidenti i vendit Hashim Thaçi është zotuar se personalisht do të angazhohet për ndriçimin e fatit të personave të zhdukur, në mënyrë që të përmbyllet një herë për gjithmonë ky kapitull i dhimbshëm. Çështja e të pagjeturve është çështje humanitare dhe politika, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare, duhet të qëndrojë larg kësaj teme, pra të mos e politizojë. Si protagonist i zhvillimit politik në vend, po në procesin e dialogut në mes të Kosovës dhe Serbisë, kam qenë dhe mbesi angazhuar që çështja e të pagjeturve të trajtohet dhe të mbyllet drejt dhe me urgjencë, dhe përsërisë edhe sot, se personalisht do të angazhohem si presidenti i vendit dhe me fuqishëm që të zbardhet fati i të gjithë të pagjeturve në Kosovë dhe të mbyllet këtë kapitull i dhimbshëm. Udhëheqësi i grupit punues për të pagjeturit, Ibrahim Akolli, ka ngritur çështjen e identifikimeve të gabuara të personave të pagjetur. Praktika ka treguar në disa raste për mundësinë e këtyre gabimeve. Ne, ju të gjithë, jemi të obliguar që ta trajtojmë seriozisht këtë temë dhe të japim zgjidhjen meritore. Udhëheqësi i grupit punues për të pagjeturit në Beograd, Velko Odalovic, është shprehur i pakënaqur me rezultatin e drejtanishëm për ndriçimin e fatit të personave të pagjetur.
Kemi ngecje të la shkakton sfidat të familjet të personave të pagjetur, kemi ngecje në marrën e informacioneve të reja, nuk kemi ende në kapacitet të plot, mbështetjen dhe mirë kuptimin edhe të atyre për cilët jemi të sigurt se mund të ndihmojnë me informacione. Mendoj për përfaqësuesit e bashkësisë ndërkombëtare, të cilët në këto hapësira kanë pasur rol vendimtar dhe pushtet faktik. Kryetari i Qendrës Burimore për Personat të Zhdukur, Bajram Çerkini, ka thënë se në takimet për personat të pagjetur të mbajtura në Gjenevë, kanë qenë të përfshirë edhe familjarët, por sipas tij, zyrtarët e kryqit të Kuqit ndërkombëtar nuk kanë dashur të ndryshojnë strategjinë. Bisedat të cilët kanë qenë me zëvendësin e kryqit të Kuqit ndërkombëtar, atu posa, atu ka morë pjesë Verko Dolavici, Braj Makulli, Bajram Çerkini edhe Milleradi, të tërkusht të kom. Atu posa, dhëtë dojnë të afshtyjnë procesin ende grupët punuse ashtu që shështë, por me një mundësit përkrohen edhe pej prokurorve, edhe të kenë gjithmonë së artë folet për të pagjetunit të morin pjesë edhe familjartë, që gjonë që s'ka qenë të rritashë. Mirë po, nuk kanë desh me ndryshu strategjit. Ndryshe përfaqësues të familjeve të personave të zhdukur kanë marrë pjesë në konferencën e Gjenevës më 29 dhe 30 korrik dhe kërkesa e tyre ka qenë që të caktoj një përfaqësues të lartë i cili do të angazhoj në ndryqimin e fatit të pagjeturve. Katër aktivistë të televizit vetëvendosje të akuzuar për terrorizm të cilët dje u liruan nga paraburgimi përkatësisht aresti shtëpia ku prezentuan para mediave sot. Aktivistja Adea Batusha tha se akuza ndaj tyre ishte akuzë me motive politike. Si pasaj, fakti që u liruan dje tregon se gjykata ka pasur bazë për t'i liruar nga fillimi, por që nuk e ka bërë këtë, si që ka thënë ajo, për arsye politike. Një dit pas lirimit nga masa e arestit shtëpjak dhe nga paraburgimi, vendim ky i gjykatës themelore në Prishtinë. Aktivistja e vetëvendosjes Adea Batusha mbajtje në arest shtëpjak të katër aktivistëve, rreth një vit, e quajti proces të montuar. Fakti që ne u liruam dje, edhe pse asnjë rrethon nuk ishte ndryshuar prej para një viti apo gjatë muajve të kaluar, tregon që gjykata ka pasur bazë për të na liruar prej fillimit, por nuk e ka bërë këtë gjë për arsye komplet politike. Ndërsa i akuzuari tjetër Frashër Krasniqi tha se do të vazhdojnë të paraqiten para trupit gjykues dhe të sillen siç janë sjell deri më tash. Vazhdojmë të sillemi çu shemi sill deri çtash në raport me rastin e montuar ndaj nesh, normalisht që nesër do të vendosim në sa i përket seancës. Aktivistët e vetëvendosjes u mbajtën pa faj, tha sekretari i lëvizjes vetëvendosjes Sami Kurteshi. Dëshmitarët në këtë rast nuk mund të ofrojnë dëshmi të qëndrueshme që fajsojnë aktivistët, sepse të tilla dëshmi nuk ka edhe prova, nuk ekzistojnë. Të akuzuarit Frashër Krasniqi, Adea Batusha, Adve Arifi dhe Egzon Haliti akuzohen për sulmin me mjetë shpërthyes në objektin e kuvendit të Kosovës më 4 gusht të vitit të kaluar. Të akuzuarit ishin edhe Petrit Ademi ndaj të cilit pushuan hetimet, si dhe Astrid Dehari i cili vdiq në paraburgim në Prizren. Sëmundja e kancerit është shëndruar në vrasin kryesor të qytetarëve të Kosovës. Numri personave të prekur nga kjo sëmundje është në rritje krahasuar me vitet e kaluara. Në klinikën e onkologjisë bëjnë të ditur se numri i rasteve të reja me kancer gjatë këtij viti është 35% më i lartë se sa në vitin e kaluar. Vetëm në 6 mujorin e partë të këtij viti në klinikën e onkologjisë janë paraqitur 800 raste të reja me kancer. Ky numër i të prekurve, si pas onkologut Ardian Milaku, pritet që brenda vitit të dyfishohet. Numri rasteve të reja që paraqiten tek ne, kemi një trend të rritjes të rasteve të reja, në krahasim me vitet paraprake. Ky rritje e këtij numri të pacientëve dhe më të rasteve të reja të pacientëve, është mund të jetë disa faktorë kanë ndikuar në to, por nuk është ndonjë shqetësim. Pashtë se partiju duke parasysht në rajon, në që ndrojmë do më paka shumë njetë, ose më më dhe më pak rase me vendet të rajonit. Dhe me tani, kemë diku rrëth 300-800 rase të reja, më që i krasu me vitin 2015-2016, dhe më është në të këtë 2-35% e rasteve, një presë një dyfishim të rasteve dhe më brenda të vitit, më krasu me vitet e tjera. Ndër pacient, ankohen për vonesa të terapive, shkaku i mungesës e numrit të mjaftueshëm të infermjerve.
po më duket pak ka motra për me bikqyrë sa kalablak të kështa. Unë e kisha lut për Ministrisë dhe për Shtetit të të Kosovës, që ta ketë parasysh gjendjen të shëndetësore, edhe të kontribuaj se nështë dikun ko që dhe rrinë motrat, po këtu ka nevoj jo pak po shumë për motra, se 200-300 vetë nuk më një krytë. Kjo është realiteti që peshohë nëse të përpare në herë. Te që të mirë krejtë, po të qka shumë, që të qka jenë vanu shumë. Pe gjordë e jëmë në këto të pritë, vesh një që e këmë orë, no. A i vesh dy veta nuk po mujnë, këto 300 për janë. Dy veta nuk po mujnë me orë të re, të është po do të në me pritë. Në klinikën e onkologjisë thonë se kanë munges të personelit mjekësor, por edhe të mjetëve të mjaftueshme bugjetore. Që të shtohet edhe bugjeti, do më për trajtimin e rasteve me kancer, gjithashtu edhe stafi, do më stafi i mesëm infirmire, teknikët edhe terapisë, gjithashtu, me përbalu këtë flokës ka shtë madhë të pacientëve. Në Ministrinë e Shëndetësisë thonë se vazhdimisht i kanë mbështetur rastet që kanë pasur nevoj për trajtim jashtë vendit. Krejt programi trajnimit jashtë institucioneve publike shëndetësore për këtë vetë është 5.8 milion euro, por kjo shumë ka të bëjë me të gjithë llojet e smundjeve që nuk trajtohen në Kosovë dhe të gjitha grup moshat. Në trajmujorin e parë, 2017, ka pas 15 aplikime të rasteve të lojkëmis, të gjithë kanë qenë përfitues nga programi i trajtimit jashtë vendit. Shkaktarët e kancerit janë të ndryshëm, gjenetik, obeziteti, pirja duhanit dhe alkoholit, infekcionet e mos aktiviteti fizik. Onkologët sugjerojnë qytetarët që të bëjnë kontrollet e vazhdueshme, në mënyrë që kjo smundje të zbulohet me kohë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev kanë folur sot me telefon dhe kanë rënë dakord për 5 pika parimet mbi të cilat në rënd të parë kanë të bënë me marrëdhënien bazë midis këtyre dy vendeve dhe para së gjithash për të gjitha marrëveshjet e mundshme që do të mund të zgjidhen me dialog. Siç thuhet në deklaratën e përbashkët, Vučić dhe Zaev në bisedë të gjatë dhe të hapur kanë diskutuar të gjitha rrethanat e reja në marrëdhëniet midis këtyre dy vendeve. Sot Zaev dhe Vučić për mes telefonit janë marrë vesh që t'i mbrojnë interesat dhe të drejtat e diplomatëve si pas regulave ndërretnike, të përkrahen me zvete në rrugën drejt Evropës, të angazhohen për stabilitet në rajon dhe për avancimin e marrëdhënieve fëqinësore mes qytetarve të Serbisë dhe Maqedonisë. Gjatë bisedës është folur edhe për përmirësimin e bashkëpunimit ekonomik mes dy vendeve. Dy përfaqësuesit zyrtar kanë rënë dakord që t'i vazhdojnë t'i zgjedhin të gjitha mosmarrëveshjet e mundshme me anë të dialogut, pa marrë parasysh çështjet politike dhe ato rajonale, dhe së bashku të luftojnë jo vetëm për mbrojtjen e marrëdhënieve miqësore, por edhe për avancimin e tyre mes popullit maqedonas dhe popullit serb. Por të rrëqinë e personelin nga ambasada serbe në Shkup njohësit e marrëdhënieve rajonale e vlerësojnë si skandal. Ish ambasadori Maqedonisë Nana Ružnjić thosë se qeveria e udhëhequr nga kryeministri Zaev ka vepruar në mënyrë të mençur, ndërsa arsyet të cilat i përmendi presidenti i Serbisë për përgjimet sipas tij janë qesharake, pasi që qeveria e tërheshme në krye me Gruevskin ka përzhuar më shumë ambasada dhe jo vetëm atë serbe. Vučić se odnesuva kako Vučić po vepron si populist nga Ballkani. Edhe vetë Vuk Jeremić tha se ky veprim është diletant, veprim të cilin nuk e meriton Serbia. Për shkak të politikës së atill, Serbia i prishin marrëdhëniet me Malin e Zi, Kroacinë dhe Kosovën, dhe tani edhe me Maqedoninë. Ajo po rrezikon të mbetet e izoluar, por mendoj se do të zgjidhet edhe ky problem. Sot u shpreh dhe Komisioni Evropian duke bërë thirrje zyrtarëve nga Shkupi dhe Beogradi që të përmbahen dhe në mënyrë të qetë zgjidhin këtë kontest. Zëdhënësi Komisionit Evropian thosë se incidenti diplomatik është çështje bilaterale mes dy vendeve dhe se Bashkimi Evropian e ndjek me vëmendje këtë proces. Albanologu japonez Kazuhiko Yamamoto në seminarën e 36 ndërkombëtar për gjuhën, letërsin dhe kulturën shqiptare që pëmbatë në Prishtin, ka zgjedhur të flasë rreth kërkimeve të ti për kanunin. A i thotë se për herë të parë ka dëgjuar për kanunin e Lek Dugajgjini duke lexuar veprat e shkrimtarit të madhë shqiptari Ismail Kadare. Albanologu japonez Kazuhiko Yamamoto sot ka mbajtur një ligjrat rreth kërkimeve të tij në sfera të ndryshme albanologjike me temën kanuni, etika, antropologjia, metafizika dhe problemet etike të njerëzimit. Me këtë rast
Yamamoto ka thënë se është interesuar edhe për kanunin e shqiptarëve dhe kanunet të vendeve të tjera. When I read the novel written by Ismail Kadare. Kur e kam lexuar veprën e Ismail Kadare, ajo ishte hera e parë që kam ditur për kanunin. Unë kam pasur një uri për kanunin përgjatë këtyre viteve dhe kam gjetur 6 konceptet e tij si hakmarrja dhe ne japonezët kemi pasur këtë koncept deri më 1871 apo 1872. Në këtë ligjrat, unë kam dashur të them se sistemi i kanunit ka filluar rreth 200.000 vite më parë në regionet e vogla të Afrikës. Askush nuk e di pse kanuni ka filluar të shfaqet mes shoqërisë njerëzore, por njerëzit e kanë zhvilluar këtë sistem në regionin e vogël të Afrikës para 70.000 viteve. Ai njëherësh ka promovuar edhe librin e tij Kodi Zakonor Fisnor dhe konceptet e Biblës Hebraike që i ka marrë 25 vjet kohë dhe përkushtim deri në botimin e tij. Libri është studim krahasimtar i koncepteve të Biblës dhe kanunit. Me këtë rast ka folur edhe përkthyes i librit Gëzim Aliu, sipas të cilit libri i Yamamotos është një studim ku janë krahasuar koncepti i besës, koncepti i bukës, koncepti i hakmarrjes, i nderit, koncepti i mikut dhe ai i gjakut. Ky libër është mjaft interesant dhe gjetjet që ka bërë profesor Yamamoto janë befasuese e njëkohësisht argumentimi tezave të ngritura bëhet përmes saksisë shkencore të nivelit më të lartë. Ndryshe në faqet e fundit të këtij libri diskutohen edhe aspektet metafizike dhe teologjike të Biblës Hebraike. Parku kulturor Ali Podrimja në Gjakovë për 2 javë do tjetë një koqiri programit e javës të filmit Amerikan në kuadrë të cilit në në qelin e hapur do të shfaqen 6 filme hollywoodian. Ky është parku kulturor Ali Podrimja në Gjakovë i cili për 2 javë do tjetë hapësire programit të filmit American Film Week apo java e filmit Amerikan në Gjakovë. Në këtë ambient të bukur do të shfaqen 6 filma prodhim hollywoodian. Disa nga filmat që do të shfaqen janë edhe fitues të çmimit prestigjioz Oscar. Filmat janë Hidden Figures, Race, Lincoln, Inside Out, Top Story e të tjerë. Shfaqja filmave fillon prej orës 21. Erin Molnar Mainz, përfaqësuese ambasadës amerikane në Prishtinë, u shpreh kënaqur që patën mundësinë ta përkrahin këtë aktivitet kulturor. My name is Erin Molnar Mainz and I'm from the American Embassy in Pristina and we're very Jam Erin Molnar Mainz nga ambasada amerikane në Prishtinë. Jemi të lumtur që jemi pjesë e shfaqjes së filmave në parkun kulturor Ali Podrimja dhe jemi të kënaqur që kemi sponsoruar 3 filma: Suitën e Game Edge Angers, filma që flasin për njerëzit e historisë amerikane që me veprat e tyre kanë ndryshuar rrjedhën e historisë. Partnerët tanë në Gjakovë kanë bërë punë fantastike dhe jemi të lumtur që jemi pjesë e tyre me mbështetjen tonë të vogël për ta. Është mundësi e mirë për të rinjët e Gjakovës që të vinë bashkë dhe të kenë qasje në hapësirat publike, siç është ky park kulturor që ofron të shikojnë filma të ndryshëm për historinë amerikane. I kënaqur me bashkëpunimin dhe organizimin ishte edhe Arbër Leshi, drejtues i parkut kulturor Ali Podrimja. Sonte kemi nisur programin e javës filmit amerikan në bashkëpunim me ambasadën amerikane në Kosovë dhe këndin amerikan në Prizren, ku do të shfaqen gjatë 2 javëve 6 filma zgjedhur special në bazë 2 plan programeve. Java parë do të ketë temën Game Changers, do të jetë filma inspirues nga temat sportive, shkencore dhe historike. Dhe java 2 do të ketë filma të animuar për fëmijët. Edhe shikuesit u ndan të kënaqur që ju krijua mundësia që të shohin filmat në ambient të hapur. Pas disa dokumentareve dhe filmave të shfaqur shqiptar, ndjehem shumë e lumtur që në qytetin e Gjakovës po promovohet kultura jonë shqiptare. Kam marrë me këqyr filmin, fakt jam shikues i rregullt, ose diçka një notë më veçantë. Filmi është shumë i mirë, shikues ka boll që shpodoket. Këto i një ka përnojmë sënët mira, përim dhe shumë të kene ardhë. Java e filmit Amerikanë e Gjakovë, e cila filloj me 22 gusht, do të zgjas deri me 1 shtator, ndërsa filmat mund të gjikoni pa pagesë. RTV 21.tv është adresa e portalit ton ku mund t'i gjeni gjitha informacionet kryesore të ditës. Të nderuar shikues, unë ju falenderoj për vëmendjen, miru pafshi.